Parkimet e gabuara nga drejtuesit e automjeteve në disa nga rrugët kryesore të qytetit të Shkodrës vazhdon të jetë problem shqetësues. Edhe pse është një problem i ngritur her pas here në Star Plus, duket se ende nuk po gjen zgjidhje. Janë makinat e parguara në vendet e gabuar, madje edhe pranë institucioneve mjaft të rëndësishme të qytetit të Shkodrës, siç është bashkia apo edhe gjykata. Mjafton një vëzhgim i thjesht për të parë se pamja përpara tyre shoqërohet edhe me automjete të parkuara vende pa vend, gjë që vështirëson qarkullimin e makinave në pedonale 28 nëntori, por që vënë rrezik edhe kalimin e qytetarëve aty, e sidomos të nxënësve, ku duhet theksuar se në këtë zonë janë disa shkolla të ndryshme. Pavarësisht se tabelat e qarkullimit e ndalojnë parkimin ndryshta automjeteve, ky rregull nuk respektohet nga drejtuesit e makinave. Shpeshherë janë ndërmarrë aksione policore për lehtësimin e qarkullimit dhe vendosjen e rregull të parkimeve, por që siç duket, as kjo nuk ka shërbyer për ndëgjësimin e drejtuesve, edhe pse ndaj tyre janë marrë edhe masa të ndryshme si vendosja e gjobave e të tjerë.